Do të vi tani një këngë tjetër shqiptare. Shumë e bukur. Do ndalem pak dhe dua të them dy fjalë për këtë këngën, sepse këndohet nga një vajzë që unë e kam takuar kur ishte e vogël fare, kur prezantoja edicionin e parë të Gjeniu të Vogël. Dhe me të vërtetë që i kam adhuruar gjithmonë këto formate, siç është X-Factor, siç është Gjeniu i Vogël, siç ka qenë Ethe të Spremtes mbrëma që kanë promovuar artistë të rinj. Ishte një gjeni i vocë Kololta Boka, këndoi Zemrën e Lap Peng, edhe nga skena e Gjeniut, që ishte augur i mbar për karrierën e saj, shkoi deri në Eurovision. Pra, imagjinoni çfarë fuqie kanë këto formate, çfarë fuqie ka televizioni dhe njerëzit që janë pas këtyre stafeve që i bëjnë këta njerëz të shkëlqejnë që me eksperiencën e parë. Në fakt do të t'jap edhe atë copëzën e skenarit ku kisha shkruar dy fjalë për këtë këngë, sepse isha shumë e lumtur që sonte thojaj që në Eurovision Olta Bokën e çoi një dyshe shumë e suksesshme që ka shkruar shumë këngëtar të tjerë në atë skenë madhështore. Fandi Laçi që shkruaj vargjet e tekstit dhe Adrian Ira që kompozoi këngën. Dysha e suksesshme, së bashku me Pledin që bëni promotor për formatet e bukura të televizionit Klan. Filloni piketonit me ndonin në një nga këta konkurentët tanë, kujt mund t'i bëni një këngë që t'na shkoj deri në Eurovision, se tani kjo që është thënë këtu ka marrë fund dhe ka ndodhur, do thoshte Vera Grabocka. Po ju thjesht me ndoni, sepse njëri nga këta talentet e X-Factor do donim shumë t'ashinu në skenën e Eurovisionit. Olta është ajo atje? Olta Boka pas ka ardhur ta show live këngën e saj të kënduar nga një nga konkurentët tona. Juliana, për kë ke zgjedhur këtë këngë? I pas ke lajmëruar të gjitha kolegët e tua, këngëtare, të ndjekin këngët e tyre. Në fakt, përpara se ta prezantoj, do thoja që Olta vërtet që ka ardhur që ta mbështesë shumë festinën sot. Sepse ndoshta mendoj edhe se festina vlen të mbështetet, por unë personalisht dua ta falenderoj Oltën që e kam mbështetur edhe që ndodhet sot këtu. Faleminderit shumë Olta. Dhe për të mos e vazhduar më gjatë, do them që me Zemrën Lam Peng, një këngë që ka përfaqësuar Shqipërinë në Eurovision, vjen Festina. Javën e kaluar ka qenë një ndër këngët e mia të preferuara, me shumë ritëm, u prit shumë mirë nga publiku dhe gjithashtu nga anëtarët e jurisë. Është ndër më të pëlqyerat, është ndër më të votuarat në internet, është ajo që gjithmonë vjen origjinale. Është Festina në fakt. Këtë javë do vijë ndryshe nga java kaluar, do vijë me këngë Shqip. Është një ndër këngët e preferuara të mia Shqip, Zemrën e Lam Peng nga Olta Boka. Asaj rinë në mënyrë perfekte, do të asiel në mënyrën e saj, me originalitetin e saj, me veçantin që e karakterizon festinën gjithmonë. Shpresoj që t'ja dalë mirë dhe t'i pëlqej publiku. Festina. Si zemër troket, ora e që me ndurem, a kreva në kram, kon bodhe i ti, nga jeta ime, ora e zëritëm, bi zemën ti mera, mbuloj, se në fundi të dashuri. Thank you.
boka ngrihet në këmbë për ty dhe të Duart Roket me shumë entuziazëm. Alban. Është një këngë e shkëlqyer shqiptare nga kompozitori i mirënjohur Adi Hila dhe nga poeti Fandi Laço. Shumë e bukur. Ti pak më parë the që këta dy artistët quan këngë këngë në Eurovision, jo, këta e shkruajtën. E ke quar ti, dhe juria e qoj. Dhe në juria isha dhe unë. Me votimin tënd. Pa ta besim që herën e parë që e dëgjova këtë këngë, dhe ndoshta dhe më kundërvun, nuk gabova, është një super këngë, është një hit që do mbetet gjatë. Një këngë shumë e bukur dhe Festina sonte e solli në mënyrën më të mirë të mundshme, me shumë emocion. Bravo Festina. Shiko të mendosh të na kompozosh një këngë ato stilet e këngëve tuaja që janë superite për djemtë e skuadrës tënde. Se duam ca Alban Skënderaj 2, 3 dhe 4, se i mungojnë skenës. Juliana. Fletë e fundit. Më duket se flasë e fundit. Os, yes, Vesa. Unë isha mësuar të asho Festinën shumë 2012, po edhe ky stil të rinë shumë. Më pëlqeve. Jam shumë pozitive dhe ajo që kam pëlqenë te Festina është që çdo këngë që e merr përsi për ta këndoj, mundohet ta sjell në mënyrën e vet. Dhe ky është shembulli i asaj që ajo që thash unë gjatë gjithë natës që duhet ta dish sa kufi ka vokali dhe brenda atyre kufive të performosh. Prandaj më pëlqeve shumë. Jam shumë pozitive. Pandi. Alkeda, unë e di që formati X-Factor është një format shumë strikt, po unë jam partizani gjërave të vërteta, live, improvizimeve, dhe do të t'ju kërkoj producentëve, juve edhe Verës, pse mos sjellim një strofë shumë shkurt, Festina dhe Olta. A, bukur! Erdhi momenti. Po dalim nga skema njerë dhe... Olta Boka! Po ta kishim ditur që Olta do vinte në skenë, do ta kishim trajtuar ndryshe çështjen, po unë jam shumë e kënaqur të dëgjoj të dyjave vetëm se me një mikrofon. Një strop. Funksionon dhe ky imi, në rregull. Shumë mirë. Gjakova dhe Tirana së bashku. Ditë pas ditë ne, raje pas raje, më këtë kërkuam. Ore për kyre, një zemër jo kush mund të jetë. Natë pas natë ne, raje pas raje, ne të larguam. Por jo nuk mundëm, se zemërën të dy e lampe. Olta. Faleminderit. Olta Boka, Kesi Tola, i shof vajzat të rritura, shumë ndryshe. Mirë shumë. Juliana është rada jote. Unë mendova që ta këndon dhe Pandi me Festinën. Unë jam ai që kam në zemrën peng. Dëgjo, nuk mund të dalim kaq jashtë programit, apo ku në një program të verës që të lajmëron 4 muaj përpara kur ke një performancë e të frymëzon ashtu siç di vetëm ajo. Po bëm një përjashtim sepse i vlerësojmë idet kreative të Pandit gjithmonë. Juliana. Unë përvecë mund them që jam shumë krenare që kam 4 vajzat të mrekullueshme, duke përfshirë këtu edhe Festinën, që i kanë dhënë shumë kësaj skene. Edhe i keni bërë vërtet maksimumin tuaj, absolutisht si të gjithë konkurentët e tjerë, por unë vërtet ju falenderoj me gjithë zemër që ndiqni çdo gjë edhe i bëni gjërat me zemër edhe juve. Ashtu sikur se ti Festina po e bën tani. Kjo është ajo që duhet kënë. I love you. Artistët, faleminderit zemër. Edhe shpresoj shumë që t'ju shkëmbaj mbarë të gjithëve. X4 nuk do të thotë që Festina do të ngelë në klasë. Zemrën e kalon pengë.
në Gjakovë, Festina, Kosova dhe Gjakova, ju jeni të parët që votoni tani për Festina dhe dërgoni X4 në 55005. Votoni edhe Shqipëria dhe gjithë fansët e saj, suksese Festina dhe të pafshim në Eurovision.